Për ta mbyllur, po ju them me shumë dhimbje një bisedë që pata gati një vit më parë me një personalitet politik shumë të lartë të një vendi të Bashkimit Evropian, kishte qenë kryetar parlamenti në një nga vendet e rëndësishme të Evropës për 15 vite, zotëria. Dhe më tha, unë i fola me shumë pasion për Shqipërinë, për shumë gjëra. Edhe tha, e di si ju perceptojmë në Europë, tha juve shqiptarve, ju kemi perceptuar dikur, tha, si rebel, kishte parasysh kohën e okupimit osmanaj, shqiptarve. Edhe Shqipëria ka qenë, i kishte dalë zëri atëherë si rebel kundër këtij okupimi. Pastaj tha, ju kemi perceptuar si marksist mbas luftës së dytë botërore. Tani tha, ju po ju perceptojmë si trafikant. Ne na është nxirr faqe dhe imazhi të gjithëve. Jo vetëm kësaj qeverie. Edhe ky është problem shumë i madh dhe nuk është çështje vetëm imazhi, por është problemi i zhytjes ekonomisë, i asgjësimit ekonomisë, është i delegjitimimit të institucioneve, i bërjes fërtele të institucioneve.